Në një ceremoni për nder të vizitës së presidentit francez, presidentët Trump dhe Macron theksojnë miqësinë e vjetër mes të dy vendeve. Departamenti Amerikan I Shtetit urdhëron punonjësit e qeverisë amerikane në Nicaragua të largohen menjëherë pas protestave të përgjakshme në vend. Armenët përkujtojnë masakrën e viteve 1915-17 nga turqit otoman. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Laura Konda. Në këtë emision do të flasim për vizitën e presidentit francez Emmanuel Macron në Washington, I pari udhëheqës I UA që vizon që kryen një vizitë shtetërore në Shtetet e Bashkuara gjatë presidencës Trump. Kemi një kronik nga Tirana, presidenti I Këshillit Evropian Donald Tusk tha se Shqipëria e meriton hapjen e bisedimeve për antarësim, por paralajmëroi se sfida e radhës është që të binden të gjitha vendet anëtare. Për të biseduar për integrimin evropian të Shqipërisë, kemi një intervistë të drejtë për drejtë nga New Yorku me ministrin e jashtëm, Ditmir Bushati. Në Shtetet e Bashkuara ndodhet për një vizitë treditore presidenti francez Emmanuel Macron me bashkëshorten e tij. Kjo është vizita e parë shtetërore e një udhëheqësi të huaj gjatë administratës Trump dhe, siç tha presidenti amerikan, plotësisht e përshtatshme për shkak të lidhjes së fortë me një aleat të vjetër siç është Franca. Siria, marrëveshja me Iranin dhe tregtia janë çështjet më të mprehta që do diskutohen gjatë takimeve në Washington në mes dy presidentëve amerikan dhe francez. Një ceremoni ushtarake tradicionale I parapriu takimit mes presidentit Trump dhe presidentit Macron në Shtëpinë e Bardhë. Të ndjekim disa fragmente nga ceremonia. Ladies and gentlemen, the President of the United States and Mrs. Trump. Në ditën e dytë të vizitës së tij shtetërore në Washington, presidenti francez u prit në Shtëpinë e Bardhë me një ceremoni ushtarake që angazhoi 500 trupa të forcave të armatosura amerikane. Udhëheqësi shoqëroheshin nga bashkëshortet e tyre, zonja e parë amerikane Melania Trump dhe bashkëshortja e presidentit francez Brigitte Macron. Gjatë një fjalimi që pasoi ceremoninë e pritjes, presidenti amerikan tha se vizita e presidentit Macron është dëshmi e marrëdhënies së qëndrueshme me një aleat të vjetër të Shteteve të Bashkuara, siç është Franca. Është më se e përshtatshme që ne po zhvillojmë vizitën e parë shtetërore me udhëheqësin e një aleati të vjetër të Amerikës, kombin krenar të Francës. The proud nation of France. Your visit, Mr. President, comes at a critical Vizita juaj, time. zoti president, vjen në një moment vendimtar për aleancën tonë. Së bashku me miqtë tanë britanik, Shtetet e Bashkuara dhe Franca ndërmorën një akt vendimtar si përgjigje ndaj përdorimit të armëve kimike nga ana e regjimit sirian. Dua t'ju falenderoj personalisht ju, popullin francez dhe ushtrinë e vendit tuaj për partneritetin. Presidenti Macron tha se populli francez ka patur gjithnjë ndjenja të sinqerta ndaj popullit amerikan. Sipas tij për Francën, Amerika përfaqëson mundësi pafund dhe dy popujt ndajnë së bashku idealet e paqes dhe lirisë. Së bashku Franca dhe Shtetet e Bashkuara do të mposhtin terrorizmin. Dy vendet po përballen me të në forma të ndryshme. Ne së bashku do të përballemi me përhapjen e armëve të shkatrimit në masë. Pas ceremonisë së pritjes, presidenti amerikan Donald Trump dhe ai francez Emmanuel Macron zhvilluan bisedime zyrtare. Takimi dypalësh trajtoi çështje me rëndësi globale me të cilat ballafaqohen qeveritë e dy vendeve, përfshirë luftën në Siri, programin bërthamor të Iranit dhe planin e presidentit Trump për të imponuar tarifa për importet e aluminit dhe çelikut. Gjasat janë që zoti Macron të shfrytëzoi bisedimet në Shtëpinë e Bardhë për të bindur zotin Trump për të mos hequr dorë nga marrëveshja bërthamore me Iranin. Presidenti amerikan e ka quajtur vazhdimisht atë një marrëveshje të keqe. Nga ana tjetër, zoti Macron ka thënë se marrëveshja me Iranin nuk është e përsosur, por sipas tij mbi këtë çështje nuk ka një plan B. Ka të ngjarë gjithashtu që presidenti francez të bisedojë me zotin Trump mbi rëndësinë e qëndrimit të forcave amerikane në Siri. Në mbrëmje, për nder të zotit Macron do të shtrohet një darkë shtetërore, ndërsa të mërkurën ai pritet të mbajë një fjalim përpara Kongresit amerikan. Ndërsa në Washington janë duke u zhvilluar takime mes presidentit Donald Trump dhe presidentit francez Emmanuel Macron, presidenti I Iranit foli kundër tërheqjes së Shteteve të Bashkuara nga marrëveshja bërthamore mes Teheranit dhe fuqive botërore. Në një fjalim të transmetuar nga televizioni shtetëror I Iranit, Hasan Rouhani kërcënoi se Shtetet e Bashkuara do të përballeshin me pasoja të rënda nëse Washingtoni vendos të tërhiqet nga marrëveshja e vitit 2015, e cila e frenoi programin e debatueshëm bërthamor të Iranit në këmbim të heqjes së sanksioneve ndërkombëtare ndaj këtij vendi të lindjes së mesme.
Zoti Rouhani tha se Irani dhe qeveria e tij do t'i rezistojnë me forcë çdo komploti nga shtëpia e bardhë dhe shtoi se Teherani është i përgatitur për skenar të ndryshëm, ndërsa do të vazhdojë të respektojë marrëveshjen bërthamore. Presidenti Trump nuk e ricertifikoi marrëveshjen bërthamore me Iranin në janar, por ai e shtyu afatin e sanksioneve kryesore ndaj Teheranit, duke i lënë aleatëve europian afat deri më 12 maj për t'i bërë ndryshime marrëveshjes. Departamenti i Shtetit u ka dhënë urdhër punonjësve të qeverisë amerikane dhe familjeve të tyre me banim në Nikaragua të largohen menjëherë pas protestave të përgjakshme në vend. Autoritetet amerikane kanë nxjerrë udhëzime për shtetasit amerikan që të shmangin udhëtimet në këtë vend të Amerikës Qendrore pas kaosit që përfshirë vendin si rezultat i ndryshimeve të propozuara fiskale dhe në sistemin e pensioneve. Shtetet e Bashkuara kanë paralajmëruar se tubimet dhe demonstratat e përditshme po marrin një përgjigje të fortë nga autoritetet, të cilat në disa raste kanë përdorur municion luftarak. Protestat filluan javën e kaluar kur presidenti i Nicaraguas, Daniel Ortega, njoftoi rritje të pagesës që duhet të kontribuojnë qytetarët në sigurimet shoqërore, ndërkohë që shuma që marrin si pension do të bjerë. Kjo protestë është më e madhe se gjitha të tjerat pasi populli është lodhur nga shkelja të drejtave të tyre, nga dhunimi i kushtetutës. Kjo vot ishte provokimi i fundit, po tallen me xhepat e nikaraguanëve. Kjo protestë po zhvillohet pasi jemi lodhur e jemi velur nga këto abuzime. Disa protestues kanë fajsuar policinë kombëtare për dhunë të tepruar që ka rezultuar në vdekje të civilëve. Isha në punë kur na sulmuan thjesht sepse kishim vënë pankarta, thjesht për pankarta. Sulmuan njerëzit se kishin kova apo lugë në duar. Ne sulmojmë me këto mjete, ata na qellojnë me armë zjarri me kalibër 9 mm. Un casquillo de una pistola de 9 mm. Un casquillo de pistola de 9 mm. Të dielën, presidenti Ortega tha se kishte anuluar planet për reformimin e sistemit të pensioneve si rezultat i rezistencës popullore. Zyrtarët thonë se të paktën 10 vet janë vrarë në protesta, por sipas grupeve të drejtave të njerëzit përllogëriten mbi 25 të vrarë. Ish-presidenti amerikan George Bush po i përgjigjet mirë trajtimit pasi u prek nga një infeksion që mund t'i rrezikonte jetën, njoftoi një zëdhënës i familjes. 93 vjeçari Bush u shtrua në një spital të Houstonit të dielën në mëngjes dhe është nënshtruar një kujdesi intensiv. Në një deklaratë në emër të familjes thuaj se trajtimet mjekësore po bëjnë efekt dhe se duket që ai po e rimer veten. Para se shtrohej në spital, ish-presidenti amerikan Bush mori pjesë të shtunën në funeralin e bashkëshortes së tij Barbara, e cila vdiq javën e kaluar në moshën 92 vjeçare. Çifti ishte i martuar prej 73 vitesh. Miravet ishin mbledhur sot tek një kompleks memorialesh që ndodhet në një kodër në kryeqytetin Yerevan të Armenisë. Ata vendosën kurora dhe lule në kujtim të vrasjeve masive të armenëve një shekull më parë nga turqit otoman. Vrasjet masive dhe dëbimet e rreth 1 milion armenëve në vitit 1915-1917 janë cilësuar nga një numër i madh historianësh si gjenocidi i parë i shekullit të 20. Shumë vende të botës e kanë pranuar këtë citim, por Turqia, shteti modern që pasoi me perandorinë otomane, e ka mohuar me forcë këtë akuzë. Këtë vit, dita përkujtimore e popullit armen përkon me trazirat e kohëve të fundit që sollën dje dorëheqjen e papritur të kryeministit Serge Sargsyan. Protestuesit gjatë disa ditëve mbështetës të opozitës e akuzuan kryeministrin se kishte kapur pushtetin, pasi kishte kryer maksimumin e nevojshëm prej 10 vitesh në detyrën e presidentit. Mira njerëz në rrugët e kryeqytetit armen Yerevan e përshëndetën dje dorëheqjen e kryeministrit pas 11 ditë demonstratash. Në festime bashkë me protestuesit antiqeveritar u bashkuan edhe qindra ushtarak. Presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk tha sot në Tiranë se Shqipëria e meriton hapjen e bisedimeve për antarësim dhe se ajo çfarë ka arritur është më se e mjaftueshme për këtë. Zoti Tusk, megjithatë, paralajmëroi se sfida e radhës është që të binden të gjitha vendet anëtare. Presidenti i Këshillit Evropian nisi sot një tur në vendet e Ballkanit në kuadër edhe të përgatitjeve të takimit të nivelit të lartë të Sofjes më 17 maj mes udhëheqësve evropian dhe atyre të Ballkanit. Njofton korespondenti ynë në Tiranë, Armand Mero. Rekomandimi nga ana e Komisionit Evropian javën e shkuar për hapjen e bisedimeve për antarësi me Shqipërinë tregon sipas presidentit të Këshillit Evropian Donald Tusk se vendi ka bërë përpjekje të mëdha dhe se po bëhet gati të nisë atë që ai e cilësoi
një prej projekteve më pozitive politike në historinë e vet. Presidenti Tusk ishte I drejt për drejt në vlerësimin e tij për këtë proces kur tha se what you have made, it's enough, and I want to be very ajo çka keni bërë dhe dua të jem shumë I qartë, është e mjaftueshme për të çelur bisedimet për antarësim. Nuk ka asnjë dyshim. Nuk është vetëm thelbi I rekomandimit të Komisionit Evropian, por është dhe opinioni im dhe nuk jam I vetëm në këtë dhe kjo është ajo çka besoj thellësisht. And this is what I deeply believe. Megjithatë, presidenti I Këshillit bëri gjithashtu të qartë se another challenge will be to convince all EU members. Një tjetër sfidë do të jetë që të binden të gjithë shtetet anëtare të BE-s në qershor për të nisur negociatat. Jam I vetëdijshëm që ky proces do të ngjajë më shumë një gare me pengesa se sa një autostrade, por nuk ka dyshim se integrimi I plot mbetet fati ynë I përbashkët. But I have no doubt that full integration remains our common destiny. Edhe për autoritetet shqiptare është e qartë se fjala e fundit nuk është thënë ende. Të gjithë shqiptarët presin me padurim të vazhdojmë në këtë rrugë dhe të kemi sa më parti dhe mundur mbështetjen e plot të gjithë vendeve anëtare për këtë rekomandim. Kryeministri Rama do të shkojë në Berlin ku pritet të takohet me kancelaren Angela Merkel. Gjermania duket se është së bashku me Francën mes vendeve të pavendosura. Vendimi I Berlinit për Shqipërinë në ndryshim nga vende të tjera do duhet të kalojë përmes parlamentit gjerman. Në ndërkohë do të organizohet dhe takimi I nivelit të lartë mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor më 17 maj në Sofje të Bullgarisë dhe vizita në Ballkane e zotit Tusk lidhet dhe me përgatitjet për këtë takim I cili siç tha ai duhet të rikonfirmojë perspektivën evropiane të rajonit e duhet të përcaktojë mënyrat dhe mjetet për të përmirësuar lidhjet me dhe brenda rajonit, sepse siç theksoi zoti Tusk, për ta nxitur bashkëpunimin nuk është e nevojshme të pritet deri në zgjerimin e Bashkimit Evropian. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Këto ditë ndodhet në New York për të marrë pjesë në takimin e nivelit të lartë të Kombeve të Bashkuara mbi paqen e qëndrueshme, ministri I jashtëm I Shqipërisë Ditmir Bushati. Me zotin Bushati po lidhemi tani drejt për drejt nga New York. Mirëmbrëma. Përshëndetje. Zoti Bushati, rekomandimi për hapjen e bisedimeve për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian duhet tani më të miratohet edhe nga vendet anëtare, me së cilave 2 nga shtetet më me peshë, siç janë Franca dhe Gjermania, duket se janë të pavendosura. Ku qëndrojnë dilemat e tyre në raport me Shqipërinë? Natyrisht, Franca dhe Gjermania janë vende që përgjithsisht e thonë të fundit fjalën e tyre, për shkak të peshës specifike që kanë në vendimarrjen e Bashkimit Evropian. Ne jemi në një komunikim të vazhdueshëm me të gjitha vendet anëtare dhe natyrisht edhe me Gjermaninë dhe Francën. Besojmë se vizita e nesër me kryeministrit dhe takimi I tij jo vetëm me kancelaren Merkel, por edhe me kreun e Bundestagut, me fraksionet kryesore politike në Bundestag dhe me përfaqësues të medias, shoqërisë civile, komunitetit biznesit, do të jetë një shtys në këtë drejtim. Sikundër, gjatë këtyre 2 muajve do të vijojmë kontaktet dhe komunikimin në lidhje me procesin e reformave, kryesisht reformat në fushën e sundimit së drejtës në ekonomi, edhe me Francën dhe vende të tjera, të cilat kërkojnë më shumë informacion dhe kërkojnë ta shfrytëzojnë kohën e mbetur në mënyrë sa më efektive që në fund të kemi një vendimarrje e cila do të ishte e kënaqshme për të gjitha palët. Zoti Bushati, nëse siç ka deklaruar edhe kryeministri Rama, këto dilema lidhen me situatat e brendshme politike të disa vendeve evropiane, a nuk e vështirëson kjo lobimin që synoni të bëni ju me këto vende? Natyrisht fakti që për herë të parë që nga samiti Selanikut në 2003, pra rreth 15 vite më pas, ne kemi një takim nivelit lartë në muajin maj në Sofje dhe një konfirmim të perspektivës europiane për vendet e Ballkanit Perëndimor, flet qartë për klimën e zgjerimit brenda Bashkimit Evropian, e cila nuk është më e mira e mundshme, por nga ana tjetër
duhet mbajmë në konsiderat atë çka ka deklaruar përfaqësuesja lartë e politikës jashtme të BE-s Mogherini apo presidenti Tusk sot në Tiranë, që këtu bëhet fjalë jo thjesht për procesin e zgjerimit, por bëhet fjalë mbi të gjitha për konsolidimin e projektit europian, sepse është e pamundur që në shekullin 21 të jetë më e vështirë për të thuar nga Sarajeva në Tiranë sesa nga Tirana në Pekin. Zotë Ministër, raporti i Departamentit të Shtetit për të drejtat e njeriut gjatë vitit 2017 ishte mjaft kritik për Shqipërinë, për korrupsionin, ku thuhet se ky fenomen ishte i përhapur në të gjitha degët e qeverisjes, për korrupsion në sistemin e drejtësisë apo për kufizimet e lirisë së shprehjes dhe të shtypit e shkaktuar nga interesat financiare dhe politike. Ju si do ta komentonit këtë raport? Natyrisht, krahas progresit të qëndësishëm që ka bërë Shqipëria në fushën e sundimit së drejtës, reformën drejtësi, lufta kundër korrupsionit, promovimi i lirisë dhe drejtave themelore të njerëzit, ka dhe mangësi, ka sfida përpara. Nuk bëj pjesë në kategorinë e atyre politikanëve që do dëshiron të lexonte raportet me syze të ndryshme, paçka se raporti i Komisionit Evropian i publikuar para pak ditësh për këto fusha vlerëson progresin që ka bërë Shqipëria edhe në raport me vendet e tjera të rajonit, por korrupsioni është një sfidë jo thjesht për Shqipërinë, për të gjitha vendet e rajonit, dhe besoj se përgjigjja më e mirë për të luftuar korrupsionin është reforma në drejtësi, është reformimi i institucioneve në Shqipëri dhe dhënia e shembujve konkret përmes kulturës ndëshkimit. Zoti Bushati, a pritet të ndikojë ky raport i Departamentit Amerikan të Shtetit tek votimi që do të mbahet i Parlamentit Evropian? Besoj se vendet anëtare të Bashkimit Evropian, krahas raportit që përgatit Komisioni Evropian, punojnë edhe në vendet tona, përfshirë Shqipërinë, përmes ekspertizave dhe misioneve të ndryshme që ato kanë, por nga ana tjetër më duhet theksoj dhe të pranoj në njëjtën kohë që raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit është nga ato raporte që lexohet me seriozitetin maksimal dhe me laps ndor nga ana jon për të gjithë gamën e çështjeve që rrok. Shqipërisë ju besua drejtimi organizatës bashkëpunimit rajonal. Kam parasysh zgjedhjen e zotës Bregu në këtë post. Përpos kësaj, Kosova u votua për të drejtuar procesin e bashkëpunimit të vendeve të Europës juglindore. Si shikoni ju këto zhvillime në rajon? Në radhë parë, më krijohet mundësia përmes Zërit Amerikës të përgëzoj zonën Bregu për këtë zgjedhje dhe në njëjtën kohë të gjithë ministrat e jashtëm të vendeve anëtare të kësaj nisme, me cilët kemi punuar fort gjatë gjithë kësaj periudhe për të arritur tek ky rezultat, i cili parasgjithash është për Shqipërinë, për herë të parë Shqipërisë i besohet drejtimi i një prej nismave më të rëndësishme, një prej platformave më të rëndësishme në rajon. Mendoj që pas sigurimit të dy selive në Tiranë, Fondit Ballkanit Perëndimor dhe zyrës rajonale për bashkëpunimin në fushën e rinisë, marrja e këtij pozicioni nga ana e Shqipërisë dhe nga ana e zonjës Bregu, duhet mësohemi që të shkojmë përtej emrave konkret, është një lajm shumë i mirë për politikën e jashtme në Shqipëri, është një lajm shumë i mirë për Shqipërinë dhe për gjithë shqiptarët. Po kaq i mirë është edhe lajmi ku Kosova do të ketë mundësi pas Bosnjës, pra në pak muaj, të marrë drejtimin e SECP-s, kur kujtoj përpjekjet tona para 4 apo 5 viteve për të pranuar Kosovën në këtë nisëm së bashku me partnerë të rëndësishëm të Shqipërisë, të Kosovës dhe gjithë rajonit tonë, mendoj që janë bërë hapa të sigurt përpara në këtë drejtim dhe besoj se Kosova gjithashtu do të ketë mundësinë që nëpërmjet drejtimit kësaj nisme të dëshmojë seriozitet, përgjegjëshmëri dhe konstruktivitet. Zoti Bushati, si është esuria e dialogut me Greqinë, duke lënë mënjan çështjen e detit, në cilën pika nuk është esur sipas parashikimit, ju vetë keni pranuar se ka disa vonesa dhe në shkrimi i partneritetit strategjik është shtyr për diku nga vera?
ka pasur vonesa për shkak të situatës brendshme dhe për shkak të nevojës për një rakordim më të mirë nga ana jonë. Javën tjetër do tjetë raundi i negociatave në nivel të ekspertëve shqiptar dhe grek për sa i përket marrëveshjes apo tekstit për një marrëveshje për kufizimin e zonave detare, ndërkohë që puna po vazhdon në të gjitha frontet e tjera. Mendoj se i gjithë procesi i bisedimeve për të gjithë temat që janë në bisedime me Greqinë është futur në hullin të normalitetit dhe besojmë që do të kemi mundësi të ecim përpara në adresimin e këtyre temave. Duke qenë se bëhet fjalë për një çështje me ndjeshmëri të lartë, si do të garantoni ju transparencën e këtij procesi? Natyrisht që do të vazhdojmë të komunikojmë me opinionin publik pas çdo raundi bisedimesh, pikat ku ka dakordsi dhe qartësi, dhe nga ana tjetër, siç dihet në çdo proces negocimi apo diskutimi, jo çdo gjë që ka të bëjë me taktikat e diskutimit, me opsionet e diskutimit, me skicimin e rrugëzidhjeve të ndryshme, mund të komunikohet opinionit publik. Është një çështje delikate, e kemi thënë në mënyrë shumë të shkoqur që është e rëndësishme për ne që të kemi një marrëveshje sa më drejtë, sa më të mirë, sa më të zbatueshme për të dyja palët, sepse shqiptarët dhe grekët janë dy prej popujve më të vjetër të Europës juglindore dhe ka shumë gjëra që na bashkojnë me njëri tjetrin, më shumë se ç'mund na ndajnë. Zoti Bushati, ju keni thënë se çështja çame është pjesë e strategjisë së qeverisë shqiptare në marrëdhëniet me Greqinë, ndërkohë që pala greke historikisht nuk e ka pranuar atë. Desha të di mendimin tuaj. Kjo është një çështje e cila është përfshirë në programin politik të qeverisë shqiptare që prej 2013-s, si pasojë gjithashtu edhe një rezolute që ka miratuar Parlamenti shqiptar me unanimitet për sa i përket kësaj çështje. Natyrisht që mënyra se si konceptohet çështja çame është e ndryshme. Kryeministri Rama e ka thënë disa herë edhe për mediat greke. Unë kam pasur mundësi për ta detajuar më tej konceptin ton për këtë çështje si një çështje ekskluzivisht e lirive dhe drejtave themelore të njeriut që nuk ka të bëjë asesi me pretendime territoriale në shekullin e 21, por është një çështje që ka të bëjë me garantimin e lirisë lëvizjes, është një çështje që ka të bëjë me respektimin e rregullave të Schengenit, është një çështje që ka të bëjë me përgjegjësinë individuale dhe jo me ndëshkimet kolektive, është një çështje që ka të bëjë me garantimin e të drejtave pronësore në shekullin e 21, aq më tepër që Shqipëria dhe Greqia janë dy vende anëtare të Këshillit të Europës dhe janë të detyruara të zbatojnë jurisprudencën dhe parimet kryesore në fushën e drejtës pronës dhe të lëvizjes që burojnë nga Konventa Europiane e Drejtave të Njeriut dhe nga Gjykata e Strasburgut. Është një çështje që ka të bëjë gjithashtu me drejtën e kujtesës për çka ka ndodhur. E kemi thënë disa herë që ne jemi politikan, jemi të zgjedhur nga populli, nuk jemi historian për të rishkruar historinë, nuk dëshirojmë që të mbetemi peng e historisë, por kemi gjithë përgjegjësinë për të skicuar rrugëzidhjet e duhura që synojnë të zbusin sa më shumë plagët e skaluarës dhe të ofrojnë një perspektivë rrugëzidhje të qartë edhe për këtë çështje mbi bazën e këtyre elementeve që sapo shtjellova. Zoti Bushati, ju faleminderit për intervistën. Faleminderit juve që më dhatë mundësinë. Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar USAID, së bashku me programin SED Albania të qeverisë suedis, nisën sot zbatimin e programit për shndërrimin e 6 fermave bujqësore në bashkitë Shkodër, Puk dhe Malësie Madhe, në ferma me destinacion agroturizmin. Korespondenti i Zërit Amerikës Plum Sulo ishte sot në Muriqan, ku përgatiti kronikën që po transmetojmë. Ferma bujqësore Ahmet Sulejmanit gjendet vetëm 1 kilometër në afërsi të pikalimit të përbashkët kufitar të Muriqanit në kufirin e Shqipërisë me Malin e Zi.
Nga kjo fermë nisi sot zbatimin programi i Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar USAID dhe CED Albania të qeverisë suedeze për shndërrimin e 6 fermave bujqësore në ferma të agroturizmit në bashkitë Shkodër, Malësi e Madhe dhe Puk. Përfaqësuesi i USAID-it Dennis Wessner tha se nga ferma Shega nisi sot projekti i fermave agroturistike si pjesë e zhvillimit të turizmit bujqësor në Shqipëri. So USAID and CEDA's overall goal for our tourism projects is to create jobs. Qëllimi i USAID-it dhe CED-it, tha përfaqësuesi i USAID-it, është që të krijojë punësim, të mbështesë bizneset vendase dhe të ndihmojë klimën e biznesit. Gjithashtu tha ai, të shtojë numrin e destinacioneve turistike në Shqipëri, siç është rasti i fermës agroturistike dhe bujtinës Shega në fshatin Muriqan. USAID and our partners are happy that agro-tourism is a key part of the National Tourism Development Strategy. USAID dhe partnerët, tha zoti Wessner, janë të kënaqur që agroturizmi është një nga fushat kryesore të zhvillimit të turizmit në Shqipëri. Agroturizmi mund të ofrojë burime të reja të ardhurash me investime relativisht të ulta. Zoti Wessner shprehu bindjen se modeli i agroturizmit në fermën Shega do të kthehet në një model suksesi dhe të vlefshëm për të ndjekur edhe nga ferma të tjera në veri të Shqipërisë. Fshati Muriqan me rreth 150 shtëpi thuajse është boshatisur vitet e fundit, pasi pjesa më e madhe e familjeve janë larguar drejt emigracionit për shkak të kushteve të vështira të jetesës dhe vështirësive për tregtimin e prodhimeve bujqësore. Hameti thosë se disa herë ka aplikuar në programe shtetërore të mbështetjes për bujqësinë, por nuk ka arritur të fitojë. Ai thotë se disa herë ka menduar të emigrojë ashtu si bashkëftatarët e tij, derisa një ditë në fermën e tij erdhën përfaqësuesit e programit të agroturizmit. Me ikë me lanë për 30 vjetë tanë këtë mundhim. Pa prit më së ardhen këta society dhe këta të ambasadës kur vinë për një projekt. Këta projektet unë gjithmonë i kam pas gjë, po varet se ku investojnë ata, ku shqipërosen kushtet. Ishte vetëm një kartë identitetit dhe një certifikat për nësijet. A kam unë nëmën apo se kam? Kaq ishte investimi jem, kaq është hargjimi jem, gjysë ka fjetë. U ba mundon kë tashti jam me shpresë që mund të jap dikuj forcë, se vetëm unë i kam majtë fëmijë, to tjerë i kanë një tanë. Mund të jap dikuj shpresë, inshallah më jep zoti forcë. E ka risk edhe dikush si unë kështu, që nëpërmes tonë të kenë dikush fitesë, se jo vetëm na, se unë kur sa datë jem mirë, kur kushit nuk i kam mirë, as unë s'kam në rehati, s'kam qetësi. Fermeri Sulejmani flet mbi detajet e projektit dhe çfarë pritet të sjellë ferma agroturistike Shega për familjen e tij dhe zonën e anës së malit ku gjendet fshati Muriqan. Ky projekt synon për agroturizëm. Problemi është këtu që do vi njerëz. Do të mi presim, do të sigurojmë ushqime natyrale, do të sigurojmë disa dhoma fjetet. Një fermë aty që do dalin ai të blejnë një diçka, do të marrin dëgjon që don për qef, qoftë për të huq, qoftë për banali. Ka një zhvillim që është në dobi, jo të familjes same, po dobi edhe këtu se unë do të kenë mundësi o diku tjetër me marrë ata. Kjo ishte, domethënë gjithë esenca që me na dhani fije shtytje përpara. Me me punu diçka marrë njerëz tu, mu njoh me vendin tu. Mi kërku ushqimet tona që i bëjmë, jashtë i kanë dëshirë njerëzit me marrë këtë punë. E gjithë kjo punë, unë e quaj këtë një llim të madh. Përmes programit Agroturizm Albania, Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar USAID dhe programi CED i qeverisë suedeze do të mbështesin financiarisht dhe me asistencë teknike 6 prej fermave aktuale bujqësore në 3 bashkitë, Shkodër, Malësi e Madhe dhe Puk, me synimin që ato të bëhen nxitse edhe për fermat e tjera në veri të Shqipërisë. Për Zërin e Amerikës, nga fshati Muriqan i Shkodrës, Pëllum Sulo. Sot u paraqit në gjykat 25 vjeçari akuzuar se drejtoi një furgon mbi këmbësorët në Toronto, duke vrarë 10 persona dhe duke plagosur 15 të tjerë. Policia e Torontos është ende duke kërkuar motivin e sulmit, ndërkohë që shefi i policisë tha se duket një veprim i qëllimshëm. Policia thot se Alek Minasjan, banor i rrethinave të Torontos, u arrestua pa ndonjë incident. Brëma autoritetet u munduan të ulin shqetësimet se veprimi i dyshuarit mund të ketë lidhje me ndonjë kërcënim më të madh. Ngjarja në rrugën këtu pas nesh ishte e tmerrshme, por nuk duket se ka ndonjë lidhje me sigurinë kombëtare, të paktën sipas informacionit të deritanishëm. Sipas kanalit CBC, zyrtarët kanë thënë se i dyshuari nuk ka ndonjë lidhje me grupe terroriste. Policia u ka bërë thirrje që të kontribuojnë të gjithë personave që mund të kenë dijeni për ngjarjen, ndërsa pritet që hetimi të jetë i gjatë dhe kompleks. Kryeministri Justin Trudeau e quajti incidentin një sulm tragjik dhe të pakuptimt dhe shprehu ngushëllimet e tij për viktimat dhe familjarët. Në një deklaratë të Shtëpisë së Bardhë thuhet se Shtetet e Bashkuara qëndrojnë përkrah popullit kanadez, me premtimin për të dhënë çdo mbështetje që do të jetë e nevojshme. Këtu po ndahemi, natën e mirë.